Detaje të reja dalin rreth emisionit Kepi të ndimeve. Janë zbuluar nga regjizorja Olsa Muhameti, teksa ka qenë ftuar në emisionin Mos i bjerë me Top, Olsa ka ndarë shumë detaje për publiku në lidhje me formatin më të ri të Top Channel Kepi Vipave. E pyetur nëse ka ndodhur të ketë marrëdhënie gjatë periudhës së xhirimeve në Turqi në një resort luksoz, autoreja e formatit shprehet se është e bindur që ka ndodhur, por nuk i kanë xhiruar. A do kemi dashuri? Ka pasur copsa do të ketë, e quaj se ka pasur se ka përfunduar xhirimet, por nuk janë pjesë e formulës. Jo, nuk është pjesë e formulës, është formula shumë e thjeshtë me një fjali të rinj të cilët pushojnë pa rregulla në një resort luksoz dhe të gjitha këto elemente kushtet në cilat jetojnë është shumë e bukur të shohësh çfarë situatash do të gjenerojmë. Pra çfarë miksi do të sjellë ky miks personazhe që jetojnë bashkë në katër vileta të ndara, por që janë gjetur me njëri tjetrin dhe i bashkon pishina. Një pyetje drejt për drejt që vjen nga publiku, a do të ketë marrëdhënie në këtë kep të tundimeve? Mund të ketë pasur, por ne nuk kemi xhiruar gjë sepse nuk ka qenë e fokusuar të ruajmë atë që bënte diçka tillë. Pra mund të ketë pasur, po besoj që edhe mundet. Jam e bindur që ka patur, ka thënë Olsa Muhameti, por tashmë duhet të gjejmë se